Shanset për të kapur këtë vrasës ishin të pakta, dhe vetëm rrëfimi i tij ndihmoi zbardhjen e një sër krimesh. Adolf Lutenberg hyri në histori si babagjyshi i vitit të ri që mbyste, sepse ngjante si një plak i mirë i Krishtlindjeve. Manjaku merrej me viktimat e tij, kryesisht gjatë festave dhe fundjavave. Për shkak të faktit se Lutenberg duke si babagjyshi i vitit të ri, aktiviteti i tij kriminal u mbush me spekulime dhe u shfaq si historia e një vrasësi të Krishtlindjeve me mjekër që mbante dhurata dhe që vishte një kostum të kuq. Adolfi bënte sulmet e tij gjatë gjithë vitit, përfshirë edhe festat e Krishtlindjeve, por kjo nuk ishte as pak e lidhur me bindjet e tij. Në fundjavë dhe në ditët e pushimit, vrasësi e kishte më të lehtë të gjente një viktimë, sepse në lokale dhe në rrugë ishte më lehtë të takonte gratë vetmuara të dehura, të cilat ai i gjuante. Lutenberg mund të thuhet se u kap krejt rastësisht dhe për fajin e tij. Ai nuk pushonte kur së foluri, dhe kjo i kushtoi fundin e karrierës së tij kriminale, gjithashtu dhe fundin e hobit të tij krejtësisht të pafajshëm, i pazakont për vrasësit serial. Sot do të njiheni me jetën dhe krimet e Adolf Lutenberg, i njohur dhe si babagjyshi mbytës. Lutenberg lindi në vitin 1926 në Kentucky, në një familje kolonësh gjerman. Adolf ishte shumë i vogël kur i vdiq nëna, dhe babai i tij, me profesion kasap, filloi të kujdesej për të. Dihet se nëna e vrasësit të ardhshëm serial pinte shumë, dhe ndoshta për shkak të traumës së fëmirisë, ai gjatë jetës së tij zgjodhi si viktima gratë që pinin, më të vjetra se ai dhe mundësisht të ishin të sëmura. Kur arriti moshën e dur, Lutenberg shkoi në ushtri. Ai shërbeu në Trinidad të Kalifornisë me batalionin e ndërtimit detar. Djali ishte pak më shumë se 18 vjeç kur takoi dashurinë e jetës së tij në një nga tavernat e zonës, një balerinë me emrin Anel. Ai propozoi asaj dhe çifti shumë shpejt u martua. Anel kishte një djalë nga një lidhje më përparshme, të cilën e lindi shumë herët, por Adolfin nuk e bezdiste ky fakt dhe familja e re duke mjaft e lumtur. Në fakt Adolfi që në moshë të re ishte një tip shumë i çuditshëm. Nëse gruaja e tij preferonte të kalonte kohën me shoqërinë e saj me muzikë dhe pije, atëherë Adolfi preferonte të rinte i vetmuar. Sjellja e tij duke e çuditshme për të tjerët. Ai nuk dilte kur nga shtëpia pa shkak, mund të shikonte në një pikë për orë të tëra dhe hobi i tij ishte gdhëndja e bastunëve nga degët e manzanitës, që është një lloj peme. Së shpejti familja Lutenberg u shpërbë. Gruaja e tij, që ishte striptiste dhe tepër e hedhur, u largua dhe u josh nga burra të tjerë, ndërsa refuzoi intimitetin me bashkëshortin e saj. Është e mundur që diçka nuk shkonte siç duhet në këtë marrëdhënie, po dihet me siguri që pas këtij dështimi në jetën familjare, ai u çmond akoma dhe më shumë. Pas divorcit, Adolfi u martua përsëri, por kjo martesë ishte edhe më e shkurtër se e para. Pas ndarjes së dytë, burri nuk bëri më përpjekje për të rregulluar jetën e tij personale dhe jetonte gjithmonë vetëm. Ai nuk u arsimua dhe për këtë arsye punoi si roje në një fabrikë çeliku dhe pasaj shofer taksie. Ishte kjo punë si taksist që lejoi Lutenberg të fillonte të vriste pa u ndëshkuar nga ligji. Viktimat e para të manjakut u shfaqen në fillim të viteve 70. Shoferi i taksis sillej gjithmonë në një mënyrë standarde. Ai merrte në rrugë gratë e moshës së mesme që kishin pirë gjatë fundjavave dhe i pyeste për jetën e tyre personale. Nëse jeta e tyre ishte plot zhgënjime dhe ato vetë ishin të sëmura, Adolfi sinqerisht i simpatizonte ato dhe më pas i vriste. Është interesant fakti se një tjetër manjak gjithashtu gjerman, Fritz Honka, vepronte në Evropë në të njëjtën kohë. Ai është më i njohur se Lutenberg dhe madje është paraqitur në filmin The Golden Glove në vitin 2019. Vlen të përmendet se vrasësi që veproi në Hamburg zgjidhte gjithashtu gra të moshuara dhe të sëmura. Sidoqoftë, më vonë rezultoi se këto nuk ishin veçoritë e një psikike të sëmur, por thjesht rezultati frikacakëve, siç ishte dhe Honka. Ishte më e lehtë për të merrej me viktima të dobta. Refuzimi i Lutenberg kërkonte një qasje më të kujdesshme në përzgjedhjen e viktimave. Gratë duhet ishin të dehura, të sëmura dhe të pakënaqura si nëna e tij, t'i kujtonin gruan e tij të parë dhe të mos ishin më të reja se ai. Nëse ndonjë tjetër kriter nuk përputhej, shoferi i taksis thjesht e çonte klienten në adresën e dur dhe thjesht e përshëndeste. Për shkak të kërkesave të tij strikte, Adolfi nuk ishte një vrasës produktiv. Vetëm 4 viktima të sulmeve të tij janë vërtetuar, megjithëse ka dyshime se ishin më shumë. Lutenberg mbyti viktimën e tij të parë në ditën e Krishtlindjes të vitit 1972. Ajo ishte Lia Petri, një 43 vjeçare alkolike, burri së cilës kishte vdekur nga kanceri pak kohë më parë. E dyta ishte 50 vjeçaria Catherine Medina, e dëbuar nga shtëpia nga i shoqi për shkak të dejes dhe tradhtisë. Viktima e tretë ishte Ana Felç, 54 vjeç, një shih tse dog, e cila ishte dhëur në punë dhe po shëtiste përgjatë plazhit. E fundit ishte 60 vjeçare Lia Griffin, një avokate e suksesshme që kishte pirë,
pasi kishte mësuar se vuante nga kanceri i gjirit. Të gjitha vrasjet e babagjyshit mbytës i ka kryer në Kaliforni, ku jetonte dhe punonte, dhe me disa prej viktimave jo shumë larg shtëpisë së tij. Madje dyshohet se në listën e viktimave janë edhe 2 gra rreth të 80-tave, por nuk është e vërtetuar. Siç mund ta shohim, manjaku gjente çdo herë gjithnjë e më shumë, gra të moshuara dhe të pakënaqura. Ai thjesht shijonte pikëllimin e tyre, duke u paraqitur si një burr i mirë dhe simpatik. Pasi dëgjonte historitë e grave, Adolfi i sulmonte, i lidhte, dhe më pas i mbyste. Krahas kësaj, ai veproi me shumë kujdes. Babagjyshi manjak nuk la prova, përveç gjurmëve të ADN-s, të cilat ai thjesht nuk mund t'i dinte atëherë. Policia pati një shans të madh për të kapur vrasin në vitin 1975. Atëherë vet Lutembergu tregoi në detaje për vrasjet e tij një vajze që po përgatitej të bëhej gruaja e djalit të tij të birsuar Steve. Djali, nëna e të cilit ishte Anel, dashuria e parë e palumtur e Adolfit, zgjodhi një nuse që nuk i pëlqente njerëkut të tij. Ai vendosi ta dekurajonte, duke lënë të kuptohet se ajo mund të bëhej viktima e radhës. Nusja e friksuar ju drejtua policisë, por ata vetëm qeshën me historinë e saj, duke besuar se Adolfi thjesht donte të friksonte nusën e ardhshme. Dhe kjo përkundër faktit se gjithë policia e Kalifornisë në atë kohë po kërkonte në mënyrë aktive vrasësin serial. Është e vështirë të thuash se sa grave u kushtoi jetën kjo neglizhencë e policisë. Në vitin 2002, historia u përsërit përsëri. Këtë herë, djali vetëm i Lutemberg, nga martesa e tij e dytë, ishte gati të martohej. Por këtë herë plaku manjak ra në dashuri edhe me nusën e tij të re. Ai e ndiqte atë, i shkruante letra, duke i lënë ato në nënshirsen e xhamit të makinës dhe si kundërpërgjigje ndaj përpjekjeve të saj për të ndaluar miqsinë, ai i kërcënoi me vrasje. Një herë, Adolfi shpërtheu aq keq sa tregoi për gratë e vrara. Dhe këtë herë, djali dhe nusja shkuan në polici. Për fat të mirë këtë herë, oficerët e morën seriozisht deklaratën dhe pasi kishin kontrolluar detajet dhe faktet e historisë së Lutemberg, u bindën se ai ishte vrasësi. Por kjo nuk mjaftoi për të ngritur akuza dhe hetuesit nuk kishin prova të drejtë për drejta. Policia mbajti mostra të spermës nga babagjyshi vrasës, por nuk kishte asgjë për ta vërtetuar. Në Kaliforni ka shumë pengesa burokratike që bëjnë të vështirë kërkimin e thjeshtë të afërme të një të dyshuari për flokët e tij ose për ndonjë material tjetër për analizë gjenetike. Mostrat, çuditërisht, duhet të siguroheshin nga vetë ai, por ishte e pamundur të kontaktojë direkt me Lutemberg për të mos ngjallur dyshimet tek ai. Manjaku ishte e mundur të ekspozohej fal pasionit të tij që kishte të gdhëndjes në dru. Në fakt, Adolfi arriti të ishte i famshëm në aftësinë e tij të gdhëndjes në dru dhe bujarisht u apërcithe zanatin e tij njerëzve në nevojë, ose i shiste punimet e tij simbolikisht. Në një intervistë për një nga gazetat lokale, manjaku i vjetër tha: "Më pëlqen të bëj mirë, më pëlqen të dhuroj bastunet e mia dhe të moshuarit të ndihen më mirë." Pas kësaj, të gjithë thonin: "Çfarë njeriu mrekullueshëm dhe fisnik." Një nga policët, duke u paraqitur si koleksionist, i la një takim Lutemberg në një kafene. Nga ky takim i shkurtër, u diskutua ndërlikimet e gdhëndjes së drurit dhe vetit e specieve të drurit, hetuesi mori prova të vlefshme, një filxhan kafeje me një mostër të ADN-s së Adolfit. Pjesa tjetër ishte tashmë një çështje teknologjie dhe kohe. Në vitin 2003, Adolf Lutemberg u dënua me burgim të përjetshëm për vrasje të shkallës së parë të viktimës Lia Petri. Tani babagjyshi vrasës jeton ditët e tij në izolim, i privuar nga shoqëria e grave fatkeqe dhe nga hobi i tij preferuar, gdhëndja e drurit. Thonë se punimet e tij tashmë kanë një vlerë më të madhe.